Pse nuk keni shkuar në foltoret e Berishës, përgjigjet Jozefina Topalli. Ish kryetare e Kuvendit të Shqipërisë Jozefina Topalli ka folur lidhur me zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Teksa ka shprehur mbështetjen e saj ndaj ish kryeministrit Sali Berisha dhe mbledhjes së Kuvendit Kombëtar, Topalli tha se Lulzim Basha u shit te kryeministri Edi Rama që në vitin 2017. Dhe pse shprehu mbështetjen për foltoren, Topalli nuk ka shkuar asnjëherë fizikisht pra Berishës. E pyetur sepse nuk ka shkuar në sallat ku mbahen foltoret, Topalli tha se nuk ka shkuar që mos i zëri vendin ndonjë demokrati, që pret jashtë ambientit ku mbahet takimi me demokratët. Unë kam 10 vite në mënyrë të veçantë gjatë kohës së çadrës dhe pas çadrës kur Basha tradhtoi çadrën dhe hyri në qeveri me Ramën. U kam thënë demokratëve, largoheni Bashën se ju ka shit tek Rama. Mbrapa ju kam thënë, pa larguar Bashën nuk ikën Rama. Unë vetëm kam mbrojtur Partinë Demokratike dhe atë që bën foltorja. Do të kisha dashur shumë që kjo foltore të kishte filluar më parë, ka thënë Topalli.